Prandaj është një situatë e cila nuk është e mirë, dhe neve na vje keq për këtë gjendje deri tash, edhe asnjëherë deri më tash nuk i kena bërë këtë informat, se duke shpresu dhe duke mendu se institucionet do t'a gjejnë formën dhe mënyrën, edhe gjithmonë duke dizajnu dhe duke hulumtu dhe duke zhvillu projekte. Pa to projekte po përfundojnë, dhe fatkeqësisht tani po përfundojnë të gjitha projekte që kanë dhënë me shërbime. Përkundër fakt, personat me aftësi të kufizuara duhet t'i drejtohen të komunës së Prishtinës, duhet t'i drejtohen apo t'i drejtohen jo komunës së Prishtinës. Për shkak se komuna është institucioni i parë i cili është i obliguar që t'i përmbush nevojat e të gjithë qytetarëve. Për shkak se ajo nevojë është e drejtë, dhe jo vetëm nevojë, po është e drejtë. Qenë se nga januari, apo konkretisht nga 15 januari, asnjë projekt ne nuk e kemi për ofrimin e shërbimeve, si për fëmijë, si për të rritur. Këtu i kam në dy dokumente, të cilat janë kur e përmena subjektet politike apo kandidat për kryetar të komunës Prishtinës, ku me 18-2021 dhe 14-2021 për parim Rama dhe Uran Ismaili kanë nënshkru këtë zatim se këtë qendrën ku jemi sot këtu, e cila është në komunën e Prishtinës, qendrën e resurseve për personat me aftësi të kufizuara, do të mbështesin financiarisht. Madje, ne ju kemi thonë se krejt objektin le ta merë komuna e Prishtinës, le ta menaxhon komuna, vetëm le të ofrojnë shërbime, dhe vetëm le ta marrin stafin i cili është profesional dhe janë të licencum, simbas ligjeve, udhëzimeve administrative, apo kritereve të cilat kërkohen nga institucionet e tona. Prandaj, ne sot po dojmë me përqu këtë mesazh të institucionet e tona, konkretisht të komuna, po dhe të niveli qendror, që të gjejnë forma dhe mënyra që ta mbështesin këtë qendër. Realisht, ne mjaft kemi pas sfida edhe barriera për të arritur deri të një shërbim, qoftë shëndetësor apo psikosocial. E tani të ballafaqohemi edhe me ndërprerjen e tyre është shumë e padrejtë dhe për keqardhje. Realisht jemi të rënduar emocionalisht dhe të dëmtuar ekonomikisht, sepse me ndërprerjen e këtyre shërbimeve, i gjithë progresi i arritur nga shërbimet e marrëra këto do të kthehet në regres për personat të cilët marrin shërbime këto, personat me aftësi të kufizuara, apo gjithashtu edhe për njëve prindërve. Andaj, unanimisht, kërkojnë nga komuna e Prishtinës të ofroj zgjidhje kudo qoftë për vazhdimin e shërbimeve afatgjate, ashtu si ka arritur të financoj shoqata apo qendra tjera që ofrojnë shërbime për personat me nevoja të ndryshme apo me aftësi të ndryshme kufizuese. Por jemi kundër diskriminimit direkt që na është bërë neve në këtë rast. Sepse e vetmja është qendra hendikos me stafin e cila na ka ofru shërbime psikosociale, fizioterapeutike, gjithashtu edhe logopedike pa asnjë kost, duke përfshirë këto edhe transportin, e që kjo ka ndikuar shumë në mirëqenjen tonë si prem. Në vend kalojmë pak tek çështja sociale. Në vend që personat me aftësi të kufizuar mi u gëzu festave të fund vitit, si çdo qytetar tjetër në Kosovë, në fakt duhet të preokupohemi se a do të marrim shërbime apo jo. E më së paku, këta personat duhet të dinë për këtë problematik. Jemi të thyer moralisht dhe të shkelur ligjërisht nga institucionet tona të cilat kanë premtu shumë për personat me aftësi të kufizuar e realisht kanë realizu shumë pak. Ne nuk kemi marrë asnjë përgjigje, andaj jemi këto, sepse nëse nuk marrim përgjigjen e duhur, hapa tonë do të jenë më të qartë për organizimin edhe të protestave, për realizimin e qëllimeve tona jetësore. Neve s'na intereson se kush financon ose ka vinë këto mjete, mu më intereson me provojzën këtu, së është puna se nuk mundet asë një prind me i dalë, se këta e ka një kostë shumë të madhe, sidomos kanë së mundje ndryshme, pa marë parasysh se qysh
na fëmia janë domthon duke plan këtë vend, duke nejt këtë vend, marrin shërbime ditore, marrin fizioterapi, me lekoped, me krejt që janë ato sene, edhe krejt këtu i marrin na tjetër ku nuk kemi ku shkojmë, ose duhet me shkuar çdo ditë me dhon 15 euro, 20 euro veç fizioterapi, ose te psikologu, kush shkon, kush ka edin sa kushton, plus i kemi edhe diçka tjetër në për marrëm shërbime tjera, edhe te spitali që shkojmë e te mjeku e pa marrë parasysh, e kemi një kasë të kohë gjëtë naltë. Nuk mujna me i përbalue. E kësha lu që me banki drejtim diçka, a komuna, kush, qa po dhjune ka vinë, nuk e dimna. Na e dim, na dojna me ditë që i këtu me vazhduhe, fëmin më smilon, s'kem ku i qojmë të rëkon, për posë që janë dëstu.